Duhet të merrem me dhëmën e ndenjes sot pas dite, do të thënë që ta pastroj. Këtu fillojmë pak tek përdorimi i tjetër. Në gjuhën informale, shumë folje të tjera, folje të plota, me çfarë do të kuptimi siç është këtu pastroj, laj, pak më poshtë dhe të tjerë, zvendësohen nga du. Është të lëngë pak sa goxha informale, gjithsesi është shumë i zakonshme. I want to do the living room, në vend të clean, I want to do, the living room this afternoon. Unë gatova darkën, kështu që ti mund të merresh me enët, do të thënë ti lash. I cooked the dinner, so you can do the washes. Në vend të wash, më falni, you can do the dishes. Në vend që të thuhet wash the dishes, zvendëson wash me do. Rregulloj flokët, do your hair. Bëj makiazh, do the makeup, ose do your makeup. Luaj thonjt, do the nails, ose your nails. Makina ime e re harxhon 1 gallon për 50 milje, ose 1 litër në 30 km. My new car does 50 miles to the gallon. Nuk thuhet në variant tjetër, pra thuhen milje fillimisht, tuja dhe pastaj galloni, sepse bëhet fjalë për njësi mace për lëngjet që në fakt është ndryshëm në Britaninë dhe në Amerikë. Në mos të gaboj është 3.7 litra në Britani dhe 4.5 në Amerikë. Ose anasjeltas, gjithsesi bëhet fjalë për vetëm të dy shifra. Ose 30 kilometers to the liter, pra me tu lidhja, jo me for apo me ndonjë parafjalë tjetër. E bëm udhëtimin ose rrugën për në Wales brenda 5 orëve, pa fjalën brenda. We did the journey to Wales, drejtimi, in 5 hours, jo me for, po in. Kjo lloj sjellje është thjesht e papranueshme, është e papranueshme në klapa. This kind of behavior just won't do, është shumë e zakonshme dhe ky variant, it won't do, nuk bën punë, nuk është ashtu siç duhet, etj, etj. Nuk është e hijshme të kritikosh prindrit. It doesn't do to criticize your parents. Nuk po them vetëm për këtë lloj veprimi, siç i tham pak më sipër, this kind of behavior won't do, për këtë rast, për këtë veprimi, prandaj thash will not do, por tani po them për të gjithë prindrit kudo që janë, prandaj nuk them me will, po it doesn't do. Pra po flitet për zakon. To criticize your parents. Mjaftojnë patatet apo do më? Më dalin, rofsh. Is that enough potato? Pa, e shikon si njësi të panumërushme dhe normalisht, me qënëse që panumërushme i bishë që tjetë mashed potatoes, nuk po e gjithët në Shqipë, po patate pure. Pra, që është e panumërushme, se normalisht, tek nëse patatet janë të zjera, ose janë të copsuar, ose patatet të vogla, normalisht mund të thuhet të potatoes në numërin shumës. Por nëse është potato numër njës, më te për tjepit ideja që janë patate pure. Or would you like some more? Apo do prap, some more e kemi thënë tek niveli 2 më ose prap në përkthim. That'll do me, thanks. Kemi marrë niveli 1, will it do? It will do, më del, më bën punë, më mjafton. E njëta gjë është këtu, në vend të it është vendosur that'll do me, më dalin ose më bën punë, rrofsh. Është një ofertë speciale për momentin dhe po ofrojnë ose po japin 3 për çmimin e 2. There's a special offer on, keni kujdes, sepse kjo on do të thotë për momentin, and they're doing 3 for the price of 2, atë personat që po bëjnë këtë gjë, doing, po japin 3 për çmimin e 2. Shet, ose jep siguracion e udhëtimesh, ashtu si edhe bileta avioni, do you do travel insurance as well as flights, pa shet, jep, zvëndësojt nga duja, do you do, duja dy, sigurisht fële plot, travel insurance, insurance ose insurance në anglisht amerikane, as well as është ashtu si edhe flights, bileta avioni. Pubi ofron ose shërbim ushqim vetëm gjatë drekës, jo mbrëmjeve. The pub only does food, në vend të serve, shërbej, e zvëndëson does, at lunch times, not in the evenings. Kush për përgatit ushqimin për festën tënde? Who's doing the food for your party? Pa në vend të prepare, përgatis, e zvëndëson doing, me në gënë rrasë konkret. Do të bëj vestë të raura, I'll do you some scrambled eggs, scrambled të raura. Si në në ere, ashtu dhe fëmija e saj, po ecin shumë mirë me shëndetë, të në po janë mirë, pas lindjes për tjallë. Both the new mother and her baby are doing very well. Këtu, për këthimin e rastet e tjilla dhe, both nuk është të dy, për është si. Pra, si kjo dhe ajo. The new mother and her baby are doing very well.